Mirë, le të përgatitemi për mbledhjen tani. Kam shumë qef të komentoj, edhe unë. Bukur, çfarë ke qef të thuash? Se di ba. Shiko, mund të thuash thjesht çfarë të vjen në mendje, ose të përgatitesh. Çfarë të pëlqen ty? Kjo? Apo kjo? Kjo më pëlqen. S'është çudi, mami ju do. Prandaj bën që mos t'ju bëj gjëra të shishme. Ashtu edhe ju, nga që e doni Jehovain, dëshironi t'jepni më të mirën. Ja pse duhet ta përgatit një komentin. Po si ba? Në fillim, na duhen ca përbërës të mirë. Hajde përgatisim një koment të shkurtër. Hapi i parë, çfarë thot pyetja? Hapi i dytë, që i përgjigje në paragraf? Hapi i tretë, peca shënime. Hapi i katërt, praktikohu. Tani je i përgatitur. Ti, Sara, mund të komentosh me fjalët e tua. Por sikur të mos më ngrenë për komentin. Do përgatisim 2 ose 3 përgjigje. Ti jemi brenda. Po nëse nuk më ngren për asnjërën. Dorëzo. Jo, mos u dorëzo. Të gjithë e din që u përpoqe shumë. Ti, vëllezërit dhe Jehovai. Ah, po vjen erë mirë këtu. Gati për të ngrënë drekë?